Kosova kur luan si vendës është ekip shumë i papërshtatshëm sidomos për favoritet e mëdhenj. Ekipi i ushtrias ishte i vendosur që ta arsyetoj këtë epitet edhe në ballafaqim me Vllaznimin, ekipin që befasoi për të keq duke mos shënuar fitoren në Xhakov kundër Trepsës 89 javën e kaluar. Shiu i madh nuk i dekurajoi shikuesit që të vinin në ndeshje, por u pengoi lojtarëve për të treguar lojtë mirë në pjesën e parë. E tëra që duhet veçuar nga kjo periudhë ishte penaltia e akorduar në të mirë të Kosovës, që megjithatë nuk u konkretizua. Pjesa e dytë e ndeshjes ishte shumë më e mirë dhe më dinamike se e para. Në minutën e 57, Vllaznimi kaloi në epërsi pas kësaj gjuajtje shumë të mirë të Alban Dylazekës. Mirë po, pas pësimit të golit, vendësit u ringjallën dhe treguan 20 minuta futbol të shkëlqyeshëm duke e siguruar fitoren. Në minutën e 64, Labinot Osmani e barazoi rezultatin në 1-1. Në minutën e 72, Musliu nga kjo gjuajtje e lirë shënoi dhe Kosova kaloi në epërsi 2-1. Vendësit si me inercion vazhduan të sulmojnë dhe 3 minuta më vonë Zaborxha shënoi duke siguruar fitoren e Kosovës dhe duke i shkaktuar Vllaznimit humbjen.